Bashkia Maliq mirëpriti konsullin e përgjithshëm të Greqisë në Korçë, Asterios Buzias, në një takim ku diskutuan mundësitë për forcimin e bashkëpunimit ndërinstitucional. Gjatë bisedës palën ndan mendime mbi projektet e përbashkëta që mund të realizohen në kuadër të programeve të Bashkimit Evropian, me synim nxitjen e zhvillimit lokal dhe krijimin e partneriteteve të reja. Sot vi në Maliq për një vizitë kortezie. Është hera e parë që më presi në vizitë. Dhe doja të dija më shumë për Bashkinë e Maliqit, duke qenë se është kaq afër Korçës. Sapo kam parë se sa qytet i bukur është dhe mezi pres ta vizitoj sërish, dhe sigurisht edhe të zgjeroj më tej bashkëpunimin ton. Në fokus të takimit ishte dhe roli i rëndësishëm që luan komuniteti shqiptar në Greqi, si një urlise mes dy vendeve, duke kontribuar në forcimin e marrëdhënieve dypalshe dhe zgjerimin e bashkëpunimit në fusha të ndryshme. Një vizitë shumë e rëndësishme, konsulli i Greqisë në Korçë, një vizitë zyrtare në Bashkinë e Maliqit, për të thelluar bashkëpunimet tona, për të njohur me Maliqin, por edhe me territorin ton. Do e falenderoj konsullin për këtë vizitë dhe të shpresojmë që bashkëpunimet që ne kemi tashmë të konsoliduara me Bashkinë në Greqi apo për efekt të projekteve në Bashkimin Evropian, të ecin thellojnë më tej për të mirën e dy komuniteteve tona. Takimi u vlerësua si një hap pozitiv drejt thellimit të dialogut dhe partneritetit mes institucioneve në funksion të zhvillimit dhe integrimit evropian.